Braktisje mëkati menjëherë. Pi sot unë mos bëj. Për shembull, nëse supozojmë për shembull atë, e ke mush hunën me drogë. Edhe vjen dikush shef, o vlla, boll be. Hala, po t'ja thas mos ke me marr kët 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 bërllok. I thënë fjalë të pista, më kët kët pisllëka. Edhe për shembull, të këshillon me një këshill shumë të sinqert, shumë edhe të plotë, shumë të mirë. Edhe ti, zatën ajo puna edhe drogës krijon një lloj edhe destabilizimi psikik edhe fillon me e ndje emocionalisht atë këshillë edhe shkon pastrohesh edhe e hudh krejt që ke pas atë mall aty pari nëpër fjoka që ke pas e hudh krejt edhe vendos më mos me ju kthy. Kjo është kushti i dytë. Në moment e, me manifestue do të pendimin tand tu e përbuz atë at element mëkati që ke bo. Alkohol, të bisedu drogë qoftë, për shembull, pasuri haram qoftë, për ke vjedh miliona. I gjun krejt. Pi sot unë mo po. Ndryshona. E tregon vendosmëri. Vendosmëri që mos. Domethënë karshi qasaj dobësie tande faktikisht e lufton egon tane, karakterin tand që të la mundësi me bo dobësi në kuptimin që deri sot ke, kështu tash ti unë më komandoj me veten time, s'lo ti egoja me më komandu mua. Jetë të re. Po, edhe e treta, domthon, është me vendos mos me ju kthy asaj.